Zvetë Milosevici, dhe një gjë tjetër është të përballesh me aspektet pozitive që kjo politikë posjell. Po, profesor Vidanović, ndjesë që ju ndërpres. Doja të vazhdoja duke i përmbledhur dy pyetjet e radhës në një të vetme. Si e vlerëson, çfarë ju thon ju marrveshja që u nënshkrua në Beograd mes presidentit Vučić dhe kancelarit Olaf Scholz për çështjen e shfrytëzimit të minerave të litiumit në rajonin e Jadar? Dhe e dyta, ardhja sërish të presidentit të Republikës së Francës Emmanuel Macron dhe nënshkrimit në Beograd sërish me presidentin Vučić të marrëveshjes për blerjen e 13 avionëve ushtarak të tipit Rafale. Çfarë ju thot ju kjo për qasjen e dy kancelarive më të rëndësishme europiane në raport me Serbinë? Së pari, kjo do të thotë se kjo politikë për të kapur gjithçka nga të gjitha anët ka një farë suksesi në arenën ndërkombëtare. Të dyja marrëveshjet që sapo ju përmendët janë pozitive. Nëse marrëveshja me Francën vazhdon, zbatohet për furnizimin me avionët Rafale, kjo do të thotë se kjo do t'i shkoj për mbar edhe opozicion, do t'garantoj se Serbia aktualisht po përshtat linjën e saj të mbrojtjes me NATO. Kjo do t'jetë një gur kilometrik i kësaj përshtatje, pasi nëse investon kaq shumë për aviacionin në ushtarak, dhe nëse harmonizohemi me NATO-n, pse i takon politikave të mbrojtjes, atëherë mundet edhe të përfshihemi në NATO. Ndaj kjo është diçka për të cilën e cila ka një aspekt pozitiv si për Serbinë, ashtu edhe për fqinjët tanë që janë antarë të NATO-s, si që është Shqipëria apo Maqedonia e Veriut. Kjo po bëhet me veprime konkrete. Personalisht, sa i takon marrëveshjes për përdorimin e litiumit me Bashkimin Evropian, i përfaqësuar nga kancelari Scholz, në këndvështrimin tim, është më e rëndësishmja, është eventi më e rëndësishëm që ndodhë në Serbi në procesin e saj të integrimit, në mos në 20 vitet e fundit, në 15 vitet e fundit. Faktikisht, kjo marrëveshje ka peshën e duhur për Serbinë të ripërtërir marrëveshjet e vjetra për zhvillimin ekonomik me Bashkimin Evropian, dhe ky akord na tregon se Evropa ka njohur për herë të parë pas shumë vitesh se Serbia ka diçka strategjike për t'i ofruar Bashkimit Evropian dhe ka një interes të madh të Bashkimit Evropian për të integruar Serbinë. Kjo mënyrë arsyetimi është gjithmonë e pranishme në nivellet më të larta politike dhe ka të bëjë me atë çfarë vendet që pretendojnë antarësimin mund të ofrojnë.
Po. Si kur se e thash, kjo është një gur kilometrik, kjo marveshje, pra? Po, profesor Videnovic, doja të vazhdoja pak më tej, ndërkohë që ju e qartësuat panoramën e raporteve të presidentit Vučić me perëndimin dhe të perëndimit ndaj presidentit Vučić, doja të merja opinionin tuaj për një tjetër element të rëndësishëm. Zëvendës kryeministri i Republikës së Serbisë Aleksandar Vulin viziton Moskën, takohet me presidentin Putin, hap çështjen e rinovimit të marrëveshjes së gazit që do të vijë në Serbi pas për